Çfarë ishte kjo histori më burr? Para se të më thotë tsunami dy fjalë. Çfarë është kjo histori e lopëve më plak? Kam marrë vesh një gjë, është vërtet apo e kam gabim? Ti je fut një biznes lopësh plak. Fal. Ti më von ke, kështu më kur thon biznes. Unë gjithmonë biznes lopësh kam qenë në gati gati, do të thënë një fermë e madhe, është gjitha kjo po. Ja, dakord me ty, po tani po flasim për lop tamam vëlla, në kuptimin e parë të fjalës. Ti ke një fermë, ja, ja ku janë fotot. Me që ti ke një fermë kasro? Jo, ende se kam fermën. Një sekond, kur them fermë, ke rreth 35 lop. Jam prona jote. Jo, një sekond, një sekond. Mos. Një sekond, jo, unë do them një herë çka kam dëgjuar, pastaj ti ma korrigjo. Po. Më le të lutem se po vëmë dy në një kohë sot dëgjojmë fare. Okej. Çka kam dëgjuar unë zonë ato drejtë që Castro zëdhën pëlqeu shumë kur e dëgjova se ideja është brillante plak, ej. Ju imagjinoni që Castro Zizo do merrej me biznesin e qumshit në Shqipëri? A? Po ti nga e dimi zemër? Jo. A pse jo? Po bravo, po dakord, pa vam. Ti fole vetëm. Jeni 20 vetë aktu, vetëm një tha pse jo. 19 tjerët jashtë loje. Çon si ka? Unë për shumë nuk e imagjinoj ato që Castro Zizo do merrej me biznesin e qumshit. Kjo nuk është që të bëjmë debatë, kjo është thjesht si info. Po jo, nuk është për debatë. Ka marrë vesh Castro që ti në Pez, në fshatin Pez të Tiranës, kere 30-35 lop, jam prona jote, ke bërë 2 dhe në 3.000 euro të copën, lopën, dhe ti në zirë qumësht të freskët, të duhet tani para investime për të blerë njësa frigorifer të mdhenjë, që të arruash qumëshin gjithmonë të freskët, dhe këndër mëndë, jo këndër mëndë, po, ti ke filluar gja, tashmi po flasim, të shesësht qumëshin të ndo plak, dhe Castro Zizo, të shesi qumësh në këtë vend, s'ma kisha marrë mendja kur, bla. Jo. Kjo meriton çer. Një big up. Ajde qumshi freskët nga Castro Zizo. Ita, hey. To lopët me viça pa viça. Ale, ç'a thënë dio? Me viça pa viça i ka. Me viça pa viça i ka. Jo, janë lopë qumshi, por prit njërë. E para njërë që duhet bëjt një, edhe unë t'japë edhe unë variantin tim. Jepë e versionit. Ferma ende nuk është bërë, ende 35 lopët nuk janë. A, nuk i kjo akoma? Ende nuk janë. Mos. Po, mos, t'ashtë në këtë vënd ku subvencionohet, gjdo loj maskar aldiku nuk subvencionohet pasaj edhe një biznes, që ofta edhe në absurditetin e matë që mundin gjaj, se kur kaqë Zizo do meret me lopë. Për ta lidur edhe për të bërë një loj derivimi të asaj që ne folim pak më herët kundrejt të rinjve që duan t'ikin një ashtik. Jo, mos i ka thjema. Jo, do ikin vetëm një sekund. Jo, mi teston kjo e lopëve plakë. Flora dhe fauna, blektoria dhe bujësia në këtë vënd, tjep ja, ardhë, dhe kjo është e ardhmja, kjo ka qenë e ardhmja. Njerëzit duan të centralizojnë veten në këtë biçim pseudokapitalizmi, në cilin duan të vinë gjithë në Tiranë, Durrës, në qytetet e mëdha për të bërë çfarë do bësh? Të mbyllen në fjetor. Dhe pastaj në fund fare është ky, un kam bërë juridikun, çfarë juridiku ke bëti? Ta ke pit kafe aty që ti, aty ke dhënë i lek aty, aty këto edhe vaje tra në fund fare do japësh do pretendon të punë mëdha, e gjithë duhet fundin në shtet. Mirë ka gjati. Në një fan, do të thonë, un kam shumë kundërshti kundrejt aty, por investo molla janë gjithë toka dier, gjithë lopët po s'kan dem me u prish me njëri tjetrin. Marrin dem me qera di un gjëra se dukem lidhur edhe kjo gjë, një dem me qera për çdo mbashtrim lopë, çdo nuk ka dema plak, ha? Nuk ka dema ky vend. Se lop ka me shumic, bar ka me shumic që lopot e han. Për të kaluar pasaj me njerë dhe të kënga e qaj që unë bërë. Asa i mafë që je, po të gjithë dëgjoj sekund. Para se më thosh diferë për këngën e qaj dhe edhe ti dhe tsunami vla, sepse nuk duhet ju mbaj shumë, me intereson kjo e lop, dhe, e lope, është thjesht projekt ide, apo? Ka, letimi që është në rrugën e mbarë, Le të themi që më mungojnë. Mua pëlqen shumë, ti kujtos se unë bëj shaka. Sa më pëlqen mua kjo gjë më. Po që mua nuk po bëj shaka fare. Po totalisht, mua ti bëre të ndërroj. Unë jam marr dikur para disa viteve vetëm me le të themi me biznesin e deleve, diku. A këtë nuk e di apo? Në Tomor. Kam pas mbi 200 kokë dele. Nëse ato delet nuk më thonë gjë, nuk më ekziston shumë, po lopash interesante shumë. Hale di. Castro i bie të cowboy tani. Si? Castro i bie që diet cowboy. Cowboy, por ti shive dhe kapelen, edhe pse s'është shumë cowboy. Po është tamam, kjo është më shumë. Jo, në biznesin e lopëve i vi ti fix cowboy. Po. Jam një lopçar. Je marrë me derë më plak. Jo me derë asnjëherë. Jo me derë, jo, se derën e kanë vetë unë. Unë të thashë, e marrë me dele. A, me dele, po. Me derë nuk merrem. Po je marrë me dele pa të ndeshë. Janë si, këto janë po dikur para disa vitesh. Deri mos më shat, lutem se nuk është fare. Deri është kafsha më e pasën në botë, ka thonë besuar janë. Pavarësisht, më fal, pavarësisht nga aparenca, nuk kam një simpati të madhe, përveç është intrigues, është kafshë i preferuar. I derrit që ka e kemi diskutuar para shumë ditë. Denisin e ka si tryel nga ato që hap shishin e vet. Ajo është intrigues. E ka të hodh dhe ka mënyrën antropologjike se si mund të studiohet, jo për faktin që po derri derr me atë, e kupton? Jo, ka se jo të lutem, jo. Është kafsha ime preferuar. Pavarësisht që është shumë e çuditshme, për shembull. Po bëj, ke pra bëj sot bukur ai ka?
Bjus e derës. Më thuaj po, më thuaj ku ka kafsh tjetër me bjus kaq bukur a ka srozisë. Del urgjent, del më një herë një zofil, domethënë që ndërron dhe gjëra perverse ku. Jo, fare, s'ka lidhje, jo.